ka një sulm të organizuar për të dëmtuar turizmin shqiptar. Prevencionin e vlorës jemi rregull. Po, po, po. Siguron të gjithë procedurën. Blokuar sa blokuar, blokuar po gjatë. Ishte gati 2 vjet. Kështu që duhet ta mbyllim para sezonit. Ne kemi ta provojmë tani. Por duhet ta mbyllim para sezonit tani, si ju thonin çfarë thonin. Para pranverës. Para pranverës. Si vjet ka një rritje nivelit të dezinformimit për sa i përket turizmit në Shqipëri. A ka hapur SPAK ndonjë hetim për sabotazh kundrejt këtij fenomeni nga shërbimet tuaja inteligjente? Mirëmbrëma demokratat dhe demokrat, që prej 209 ditësh e keni kthyer këtë rrugicë në monument të mbrojtjes lirisë dhe demokracisë vendit. Mirëmbrëma zonja qendrestare që nuk mungoni asnjë natë. E pat spotin. E pat se si dështimet qeveria përpiqet t'i fshehë me propagandë, siç u përpoq t'i fshehë me kongresin që organizoi, ku para 400 petritëve hajdut që ka, u sollë si një diktator, si pengmarrës i Partisë Socialiste, i cili vetë vendos për çdo lloj ndryshimi, pa pyetur, pa u konsultuar, pa pyetur për statutin e partisë, për antarët e partisë, fare. Flet ai. Ai vendos se kush duhet drejtojë partinë, kush duhet të jetë ndihmës i tij, kush duhet të jetë ministri, kush duhet të jetë sekretari i përgjithshëm, është vetëm ai. I provuar 50 vjet në Shqipëri këtë punë. 45 vite ka sunduar nomenklatura Enver Hoxhës dhe ka çuar këtë vend katastrofë. Ky akoma më keq. Në qoftë se Enver Hoxha persekuton të brenda Shqipërisë, ky të falimenton biznesin, të heq nga puna, të shkel drejtat dhe lirit, të shkatron pronën dhe sigurisht gjithdis jashtë Shqipërisë. Të gjitha këto gjëra ka një emër, është monokrati Edi Rama. Monokracia është një formë rrezikshme e qeverisjes që Shqipëria nuk ka pse e provon më. Bëri një makiazh me ministra të rinj për të shuar disa faje të vjetra dhe për të thënë unë po e luftoj korrupsionin gjeta ca armiq të brendshëm politik si Enver Hoxha, edhe Enveri gjente e grupa armiqësore brenda partisë në sektor të ndryshëm, vetëm kyt mos preket. Por ky është për burg dhe ka vendin në burg. Miq, është miratuar një ndryshim në kodin zgjedhor, të cilin kanë tentuar të mbysin me thashe theme. Dhe të jemi sinqert, është e turpshme e gjithë fushata e dezinformimit kundër Partisë Demokratike për të në akuzuar ne për pazargji, ndërkohë që është krejt e kundërta. Kishin detyrim ndaj vendimit gjykatës kushtetuese për të hequr hersin antikushtetues, i cili i thoshte kandidatëve se nëse nuk merr 10.000 e një vota, nuk mund zëvendësosh tjetrin. Sigurisht që ka forma të kodit zgjedhor të cilat parapëlqejnë nga publiku. Dhe unë kam vënë re që nevoja që një pjesë e madhe e qytetarëve shqiptar për të patur trinj politik, i ka bërë të mendojnë që hapja e listave 100% është e vetmja formë e cila e lejon këtë gjë. Në fakt nuk është e vetmja formë, por është një nga format, se duhet të jemi realist. Këtu jemi shoqëri droge. Na ka quajtur Departamenti i Shtetit Narkoshtet. Imaginoni se ç'mund bënte droga, paratë e drogës për të investuar në X apo Y kandidat. Unë personalisht kam qenë pro listave të hapura. Por nëse pala tjetër nuk është dakord. Nëse pala tjetër e kundërshton. Me ngulm të gjë. Çfarë duhet bënte Partia Demokratike? A nuk duhet merrte pjesë Partia Demokratike ta lindte Tryezën Bosh dhe të na thonit ju braktisët Komisionin e Reformës Zgjedhore? Kur? Se s'mund ta bëj reformën zgjedhore Rama i vetëm dhe s'mund ta bëj reformën zgjedhore KQZ-ja. Do merrnin pjesë aty. Dhe fal insistimit të Partisë Demokratike, nuk u pranua kërkesa e Partisë Socialiste për ta ulur nga 10.000 në 7.000,
por u hoq fare hersi. Dhe u la një pjesë e madhe e listës hapur për të përzgjedhur secilin prej kandidatëve. Por nuk është kjo thelbi. Sepse dhe nëse do na duhet të jemi pa listë fare, duhet luftojmë për të fituar. Këtë presin shqiptarët nga Partia Demokratike. Nuk presin të shikojnë se kush është në podium e kush është poshtë. Lajmi i vërtet është hapja e mundësisë për emigrantët, të cilët jo ata me letra, po edhe ata që kanë 1001 arsye që kanë emigruar, edhe ata pa dokumenta, t'u shkojë fletë e votimit te adresa e shtëpisë dhe vetë votojnë për fitoren plebishitare të Partisë Demokratike. Është një gjë e pandalshme dhe nuk mund të lejoni ju të radh parë dhe demokratët që na ndjekin nga ekrani, që të bëhet pis ky lajm, i cili është gabimi historik i Edi Rama, se do humbi zgjedhjet me këtë. Ju garantoj që Partia Demokratike vjen pushtet, sepse janë 2 milion shqiptarë që me zërë presin të shkundin votën. A keni pyetur njëri tjetrin shpeshherë në tavolina, po si do fitojmë nëse na ka ikur elektorati? Po ja pra si do fitojmë. Do fitojmë sepse Partia Demokratike e mbajti premtimin, e kushtëzoi qeverin me ndryshimin e kodit zgjedhor, me hapjen 100% të votave për emigrantët. Ky është lajmi, mos lejonit na bëjnë pisë. Mos lejoni dezinformuesit e George Soros dhe Erion Veliaj që janë turur si çakej për të futur farën e dyshimit mes njëri tjetrit. Mos i lejoni as demokratët e keq informuar. Analizoni drejt. Jemi këtu për një qëllim madhor. Sot njeriu më i fuqishëm politikisht në Shqipëri është Sali Berisha. E dini pse? Megjithëse është nën arrest politik. Ua ka djegur kryetarin e Partisë Socialiste. Ja ka djegur dhe Kopilin Barkri Lindjes, kandidatin për kryetar, Erion Veliaj. Janë të dy për burg dhe do arrestohen të dy, sepse Partia Socialiste ka kryer krim, ka shpopulluar vendin dhe ulëret nga tropoja në Sarandë, Shqipëria për buk, sepse të gjithë parat publike janë sot në xhepat e këtyre hajdutëve. Asnjë makiazh nuk e shpëton Edi Ramën nga kërkesa legjitime e Partisë Demokratike për qeveri teknike. Ne duhet bëhemi të fuqishëm bashkë me emigrantët dhe të persistojmë në kërkesën tonë me çdo mjet dhe mënyrë. O qeveri teknike, o këtu s'mund të ketë zgjedhje. Po si do t'ja dorëzojmë hajdutit votave zgjedhjet dhe të marrim pjesë në një proces ku ky të jetë kryeministër? Po ky është hajdut, është i certifikuar si hajdut. Ndaj, energjitë tona në këtë moment nuk mund të fokusohen kurrkund tjetër përveç se tek qeveria teknike. Sa i takon diskutimeve të brendshme, po, do bëjmë siç kemi bërë në Këshillin Kombëtar, në organet e Partisë Demokratike, çdo gjë, se i kemi borxh shqiptarëve një listë të mirë dhe jam i bindur që do bëhet gjithçka për ta patur sa më përfaqësuese. Se ne jemi parti e debatit, e diskutimit, e fjalës lirë, duhet të dëgjojmë të gjithë, edhe qytetarët, po mos harroni që ne bëjmë primare. Cila forcë politike në Shqipëri bën primare? A është hapje listash kjo? Që i themi qytetarëve shqiptar, kë doni për kandidat? Për kryetar bashkie apo për deputet? Ndoshta mund ta bëjmë më mirë këtë proces. Ndoshta mund të investojme më shumë ndaj thirrje qytetarëve shqiptarë. Afroni tek gjysma tjetër e demokracisë ku ju mund gjeni hapin realet listave. Afroni tek Partia Demokratike që ta bëjmë Shqipërinë demokratike. Ska rrugë tjetër. Vëllezër dhe motra, kam kënaqësinë të jap fjalën kryetarit të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishës. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet me të përzemërta. Mirënjohje të pakufishme ndaj jush, qendrestarëve dhe qendrestarëve të kauzës së drejtë të shqiptarëve. Të dashur miq, sot para shqiptarëve doli me të gjithë lakuriqësinë e tij të shëmtuar, Kongresi i partisë me tre emra, katër emra, i cili në dallim nga çdo kongres tjetër
në 83 vite. Sankcionoi se ajo parti, në atë parti, nuk ekziston asnjë forum tjetër, asnjë antar forumesh të tjera. Ekziston njëshi edhe të gjithë të tjerët janë zero me bisht pas ti. Në këtë kontekst, mund ta vlerësojmë Kongresin si aktin politik të metamorfozës së rilindjes, metamorfozës së plot të rilindjes. Miqtë e mi, parë në çdo aspekt, ky kongres ka fytyra njërën më të shëmtuar se tjetërën. Ai në fakt u mbyll edhe si kongresi i spiropalizimit të rilindjes. Figura më fantasmagorike në 32 vite e politikës shqiptare Zilie Pali apo Zilie Gjoka u zgjodh kryetare kuvendit të Shqipërisë. Por, duhet jemi të sinqert dhe gjërat duhet t'i shofim jo me pasion të madh politik, pse i kemi kundërshtar, po fjalë që thaj për deputetët e tij ishin një kopje zbutur e fjalëve të mia për atat deputet. Hajdut, interesaxhi, antipopullor, dhe çdo epitet tjetër. Sot, kreu i narkosit, djetit të lavdoj, vetëm vullnetësinën, se i ka dhanë dorëheqjen, me probleme madhore me fshatarët e Gjormit dhe të Labris, se që bënë atje me gurore, me ujra, me tjerë, kurset e tjerë, i quajt i mi portalesh, intrigant, gjuhën e perkash, ju mbetet gjuha jashtë, i quajt i, qëfar si quajt i o miq, dhe e dini ju pse, sepse ata nuk është se s'kanë mëkate, janë mëkatarë të mdhej, po me kati i tyre me i madhë për Edi Ramën është se ata nuk e mbrojtën Ramën dhe nuk mbrojtën Ramën dhe Olsin kur opozita i bëri radiografin në parlament. Miqtë e mi, si pasar si një gjelati të diktaturës hoxhiste, nuk mund të kishte fjalë tjetër për opozitën versa ato që tha.
në projnë e ti psikik, opozita, si pas ti është një cistern helmi, dhe pluralizmi është një helm, dhe voli vrerë, një lojë si kur ti ishte ullur aty, Spiro Koleka, dajo a i ti biologjik, apo Kristaqi që firmoste varjen e disidentve, ndaj opozitës. Deklaroj, se opozita ka mbjell që në themelim me pluralizmin luftën e shqiptarit kundër shqiptarit. Miqtë e mi, për disa që kanë qenë aktiv në vitet 90, ju kujtohet se argumenti kryesor kundër pluralizmit që sillte sillnin etrit e Edi Ramës ishte përçarja kombëtare, se ne përçan kombin ne. Pas 33 vitesh, Edi Rama pashtron dhe del për shqiptarve me tezën se edasis politike që sjell opozita në Shqipëri. Ky është një qendrim armiqësor, antidemokratik, ndaj pluralizmit politik dhe demokracisë në Shqipëri. Në një kohë kur Partia Demokratike ka patur dhe ka si kryefjalë të vetën bashkimin dhe unitetin e shqiptarëve, pa dallim binje, status, gjinie, moshe, Partia Demokratike është angazhuar në bashkimin e shqiptarëve kundër narkoshtetit që të boj rreth 40% të shqiptarëve nga Shqipëria. Është angazhuar me shqiptarë në betejnë kundër krimit organizuar që ka vrarë dhe vret shqiptarët e pafajshëm. Është angazhuar zbashku me shqiptarët në betejnë kundër qeverismet korruptuar të kohrave që ka kthyer pasuritë e shqiptarëve në një mallkim për shqiptarët. Pra, miqtë e mi, nuk ka asnjë betejë shqiptarëve kundër shqiptarëve. Sot ka vetëm një individ me një grusht të vogël rreth tij që u ka shpallur luftë shqiptarëve. Aja është Edi Rama, që shqiptarve u vjedh votën. Në luftë kundër shqiptarve është vetëm Edi Rama, që prej 12 vitesh i grabit ata në mënyrë të pamshirë. Në luftë kundër shqiptarve është vetëm Edi Rama, i cili ktheu mrapa historinë dhe zhvillimin, qoj arsimin ton 25 vite më mbrapa. Luftë kundër shqiptarve ka bërë dhe bën Edi Rama,
i cili u angazhua me të gjithë fuqinë e tij për ndarjen dhe coptimin e Kosovës, i cili u angazhua me të gjithë ligësinë dhe shpirtin e tij antikomtar në sanksione kundër Kosovës dhe vëllezërve tanë shqiptarë në Kosovë. Në luftë me shqiptarë është vetëm Edi Rama që ka krijuar drejtsinë e dumanëve, gjokave me katër mbi emra, ju ka mohuar shqiptarve drejtsinë, ka vendosur burgjet politike, proceset politike në Shqipëri. Në luftë me shqiptarët është Edi Rama, që i pridhon fëmijët e këtij vendi me politikat që ndjek nga tre vakte ushqim në ditë, që i pridhon të smurt nga ilaçe shpëtimtare për jetën e tyre. Që privon pensionistët, po dhe rrogtarët, nga shpërblimet më minimale për jetë normale. Në luftë me shqiptarët është Edi Rama, që në 12 vite ndërton rrugë me çmime 8-10 herë më të larta se në Europë, sepse vjedh 80-90% të investimit. Është Edi Rama në luftë me shqiptarët, sepse zhduken panam panishan në kontot e ti bankare dhe të rion velis 136 milion euro djegësi Tiranës, sepse porti Durrësit do shtrohet në parajsën e ti, sepse porti Durrësit një pasuri shumë miliard që e qytetarëve shqiptarë shtrohet në begati parajsë personalet të ti dhe arabit miliardierë. Turizmi, ky potenciali jashtëzakonshëm i këtij vendi që ja ka dhënë natyra, është rënë një ndëshkim për qytetarët shqiptar, si për asnjë qytetar tjetër në Europën, në botë. Për çdo turist, qytetari më i varfër i Europës fiton gjithsejt 4 euro në të ardhurat tatimore, dhe por nga të ardhurat e ti tatimore, taksat që paguën, shpenzon për çdo turist 215 euro. Krimi shëmtur, kurse baron të drogës, për nartë resorteve, pasurohen, shpërblejnë e diramen. Pra, në luftë me shqiptarët, është Edi Rama, Partia Demokratike, zbashku me shqiptarët, është në luftë me këtë të keqet madhe. Miqtë e mi, Kongresi nuk kishte asnjë fjalë për qytetarin. Nuk kishte asnjë fjalë për rrogat, pensionet. Nuk kishte asnjë fjalë për kujdesin shtetësor,
për shkollat. Kongresi zulmonte vjedhje dhe korrupsion në madh. Në paradën e tyre, ministrat në spotet televizive dilin para shqiptarëve për të mbrojtur vjedhjet e të mërshme që kanë bërë. Miq, ja u them unë ju sot, në rast se i bini globit, nga jugu në veri, nga linja në prendim, nuk keni përgjet kur, kur, njëri të pangopur në vjedhje si Belinda Ballukun. Dhe natyrisht ju garantoj ju se çdo qindar që vjedh e ndan me Edi Ramën. Pra, çfarë ishte kongresi? Ishte kongresi i kurorëzimit korrupsionit, legjitimimit korrupsionit. Tani, dy fjalë për ndryshimet, sepse lexoj interpretime të ndryshme, po unë do them ju të vërtetën. Linda e parlamentit dhe Ermonela u flakën vetëm për shkak të debateve të forta të opozitës kundër Edi Ramës dhe Olsi Ramës. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Sepse ato ndonë se fanatiket vërbëta të Edi Ramës sigurisht nuk arrinin dot të dominonin zërin e vërtet të opozitës në parlament dhe u flakën si limoni shtrydhur. Nuk ka nevoj të komentoj për ta ulën ballën se e kuptoni ju që ja flakën të tjertë. E dini vetë tani, s'po hyme të se s'ja vlen. Por tani, kam disa fjalun. Sepse mediat thonë se u emruan kandidatura jo politike. Madje patë në një që tha dhe të rej, të ri. U emruan hajdut të klasit parë. U emruen hajdut dhe vetëm hajdut. Po marrat e të financave, Petrit Malaj, në gjoni miq, a i kishte disa shkolla, nuk mohoj, po problemi i ti, se a i kishte shkollën më të keqe që mund të ketë njeriu. Shkollën e Belindës. A kuptoni ju pse shkoi në financa ai? Ai shkoi për se ka bërë shkollën e Belindës në AGBN. Po në mbrojtje, piro kokaina është njeriu që u mandatue për të garantuar pasazhin e plot të kokainës në portën e Durrësit dhe që kur ka shkuar Piro aty dhe ta ulantin ministri në Durrës kanë kaluar tonelata e tonelata dhe nuk është kapur asnjë kilogram. Asnjë kilogram kokainë. Pio kokaina, edhe aja është me shumë bjemra. Mund të quat dhe
Piro Alabari, sepse merret dhe u mor me operacionin e të mërshëm mega korruptiv disa miljardë të portit të Durrësit. Por, Piro Vengo, dale, nga vinë lidhjet, vjen nga jo familje që firmoste me Krishtaq Ramen, varje në litar, ekzekutim në kundështarve politik në presidium në kuvendit famëzi popullor. Jojo nuk është të thjesht. Piro Kokaina, miqtë e mi, është një delinkuent i vërtet. A ju, një loj sirena me 4 mbiemra, është i denuar në Greqi sepse ka braktisur shërbim në ushtarak, nuk është paraqitur për shërbim në ushtarak. A mund të imaginoni ju, a mund të imaginoni ju miq, a mund të imaginoni ju miq, ministër mbrojtje, një njeri, që ja ka mbathur, dhe nuk ka kryer shërbim në ushtarak, a ka turp më të madh se ky? Po pse shkoja ju? Pse shkoja ju atër në mbrojtje, kujtoni ju? Shkoj sepse Sinaloa kërkon portet për nëndetset e drogës. Kërkon të sjell drogën me nëndetsen në brigjet tona. Dhe duhet jetë ky. Piro Vengo, Piro Kokaina. Për të garantuar këtë krim të shëmtuar. Po ai tjetri. Ervin Hoxha. A e dini ju? A e shkarkua me firmë dhe urdhër të Edi Rams nga detyra. Si ndodhi, thoni ju, ja u themun, se këshu është edhe i pangopur, si u shkon dhe ullet, ishte në jetimin tatimor, kryetar jetimin tatimor, shkon ullet një restoran në Saran, një resort turistik, zhdepet gjithë natët nuk ngren dhe në mjes iken pa paguë. Po, ankohen si përfundim, Edi Rama thot kënë e mori ftyrën dhe shkarkon. Pra, u shkarkua për një darë që nuk pagoj. Dhe mërët minister, imaginoni ju se çka paguar ky dhe qëfar fuqie ka ky shkarkurën për korupcion. Ky është famos. Ka qenë edhe në drejtori i rrugve, i policisë rrugore. E shtrije u në shfetin në gjdo kilometr rrugë. Pra, të nderuar antarë të medjave dhe të respektuar, këta janë të rritë me cilu hape Edi Rama. Këta janë jo politikët që rekrutojë Edi Rama. Këta janë hajdut me qizme se cili për i tyre. Po mete, pse iku mete? Iku si mecë i Arben Ahmetajt. Po, iku, se ishte, e kishte majtë si manar me veti Arben Ahmetajt dhe e hoqen dhe ate. Pra, këto janë, miqtë e mi, ky ishte kuvendi, ky kongresi i korupcionit Partisë Socialiste, i spiropalizimit të Partisë Socialiste,
i metamorfozës të rilindjes, më falni, mos thoni Partisë Socialiste, rilindjes, po dhe hajdutëve të ri, që kanë pasion të çmendur për vjedhjen dhe mbështetjen e Edi Ramës në vjedhje. Edi Rama sot, një lloj si Adolf Hitleri, që u thoshte gjermanëve muajt e fundit, se raj ku do zgjas një animi vjet, një lloj si Enver Hoxha, që u thoshte shqiptarve se socializmi do të ecë mira vjet, sot u tha i rinzve se do jemi dhe 100 vjetë në pushtet. Me istemi, letë zotohemi ne para shqiptarve, se Edi Rama do të ketë një dimër të ngrirë, të ngrirë, se forës në bot nuk në ndalon ne pa kryuat qeverin teknike, zgjerët e lira, ndryshimin e pushtetit fitor në opozitës, rof shiu, rof Shqipria. Pasi sot foli Edi Rama, nesër flet zëvendësi i tij Arben Ahmetaj. Ndaj dhe nesër plotësohet plotësisht, del me të gjithë shëmtinë e vetë